Andrej Medvedev thot se u punësua nga grupi mercenar Wagner me 6 korrik të vitit 2022 me një kontrat 4 mujore. A i kishte që një tim për para se ti bashkoj ushtrisë rusë dhe kishte bërburg për para se të punësua nga grupi Wagner. Medvedev thot se u ratis pasi kishte qenë dëshmitar i vrasjes e dezertorve nga ushtria rusë të kapur nga grupi mercenar. Iulio 2022 года я подписав контракт з даною компанією. Me 6 korik 2022 në nëshkrova një kontrat me këtë kompani dhe unisa për në Ukrajin, u bëra komandanti i skuadrës së parë. Në gusht filluan të sillin të burgosur nga burgje të ndryshme të Rusisë për të shërbyer në ushtri. Pas ardhjes së të burgosurve, Wagner nuk na konsideronte më si qenie njerëzore. Thot ish mercenari Medvedev gjatë një bisede me Vladimir Osechkin, themelues i grupit të drejtave të njeriut gulagu.net. Ish-komandanti kërkoi ndihmën e këtij grupi që të largohej nga Rusia pasi rrezikoi jeta. Ai thot se kaloi kufirin me tela me gjemba dhe u shpëtoi të shtënave të patrullës ruse me qënë kufiri, ndërsa vraponte në përpyll drejt Norvegjisë. Мне известно достоверно. Di për tre raste kur të burgosurit e plagosur që tentuan të iknin nga spitalet u qelluan për vdekje. Gjithashtu 10 vet u qelluan në terrenin e shërbimit para të burgosurve që sapo kishin ardhur. Qëllimi ishte friksimi për ato që mund të ndodhë atyre që refuzojnë të luftojnë, tregon ish mercenari rus Andrej Medvedev. Policia norvegjeze tha se kishte arrestuar një shtetas të huaj pasi i kaloi legalisht kufirin me Rusin në Arktik me datën 13 janar. Natë i fredag, cirka 08:58. Në orët e para të mëngjesit të së premtes, u arrestua një person në ndyshime se kaloi ilegalisht kufirin norvegjez o rus në zonën Skrojensen. Një individ ka kontaktuar me popullatën civile në zonë. Ajo arrestua nga një patrull kufitare përbërë nga ushtarë dhe policë. Avokati i tij norvegjez tha për televizionin TV2 se zoti Medvedev kishte kaluar disa orë dramatike. Ja, han ble jo jakta på sin, og det ble både løst skudd og... Ata qelluan ndaj tij ndërsa e ndiqin me qenë kufiri, e gjithë ngjarja ngjason me filmat me spionazh, ku minuta e fundit është vendimtare. Kur kaloi kufirin, ai pa dritën e ndezur te një shtëpie dhe e vrapoi atje. Aty doli një grua dhe ai kërkoi asaj që të thërriste policinë, e cila mbërriti shumë shpejt. Avokati thot se klienti i tij ka marrë pjesë në luftën në Ukrainë, por se nuk ka patur kontakt me popullsinë civile. Han har søkt om asyl i Norge, så... Ai ka aplikuar për azil në Norvegji dhe duhet të kaloj të gjithë procesin e analizës për të verifikuar nëse është ai që pretendon se është dhe nëse po thotë të vërtetën. Është një proces që ndiqet me shumë kujdes nga autoritetet norvegjeze, thot avokati.